Atërmiq, po sa të zgjohem, hapim syt. Dhe themi edhe fjalët e para. Në radio, në televizion, komunikimi mes nesh, në shtëpi, me të tjerët, me një fjalë, kjo është gjua, apo jo, profesor? Pa tjetër. Dhe ju si ekspert i gjuhës, me ndosa të juftoj në emision sot që të bëjmë një bisedë që do thaj në pamje të parë, ndoshta ka një pamje kozmopolite, por që prek edhe ato pjesë më timta. Kam lexu shumë kohëve të fundit rreth kësaj teme, rreth gjuhëve që janë rrëdukje, rreth gjuhëve që do duhet të tregoni më shumë kujdes për t'i ruajtur. Dhe që është e vërteta, dhe lajmet e fundit që lexova ishte për gjuhën arpreshe, e cila është po cilësohet si drejt zhdukjes, duke qenë që ndoshta mungon interesimi nga të dyja palët, por ndoshta edhe vetë vendasit që nuk është që bëjnë atë sa duhet për ta ruajtur dhe kultivuar atë. Dhe vendosa që sot ju kem në studio, duke qenë se jeni njëri ndër ata studiues që e keni njohur, më të them e keni prek nga afër këtë kulturë vërtet e rëndësishme për ne. Faleminderit shumë që jeni sot me ne. Faleminderit për ftesën, po është e vërtet gjuhët vdesin. E vërtet. Dhe ka përderisa mund të vdesin, do të duhet ishte një farë lloj domosdoje e shoqërisë që të kujdeset për ato varietete të cilat janë të rrezikuara dhe vdesin. Arbërishtja e Italisë është gjuhë e rrezikuar, por të rrezikuara shumë rënd, do të thosha do të jenë arvanitika në Greqi dhe sidomos duhet t'i kushtojmë vëmendje arbënishtes së Zarës, e cila është kështu tamam në gramat e fundit dhe na dajnë pak dekada nga zhdukja e saj përfundimtare. Profesor, kur po flisja për këtë temë, vajti mendja dhe të fakti se sot, fal mjeteve të informimit, komunikimit që është rritur mundësia çdo herë më shumë për të komunikuar, gjuhët po afrohen me njëra tjetër. Mirë po, po janë gjuhë të mëdha ato të cilat më pas, si kur po i shtypin këto gjuhë të vogla dhe po dominojnë gjithandej botën. Në botë çdo vit janë 20-30 gjuhë të cilat zhduken. Gjuhë, termi gjuhë është shumë e ndërlikuar dhe nuk dua të hy tash në diskutimet lingvistike të shpjegoj dallimet dialekt, gjuhë, varietet gjuhësore etj. Etj. Por në përgjithësi janë disa vjetra të cilat zhduken secilin vit dhe pritet që deri në fund të këtij shekulli gjysma e gjuhëve të cilat njohim sot dhe i kemi të regjistruar sot në botë të mos ekzistojnë më. Llogaritët janë diku 6-7000 dhe besohet deri në fund të shekullit nuk do të jenë pjesa më e madhe e tyre. Shpresojmë që në mesin e këtyre të mos jenë variantet e shqipes të paktën këto të cilat i përmenda. Ne mund të flasim për variantet të tjera të cilat janë zhdukur përfshir shqipja arnishtja ose shqipja e sëremit. Në një kinci dhe hërtë kohë si këtë fshatra ku më nuk flitet është zhdukur. Thesh nuk ekziston. Teksa po flasim për këtë gjë, më kujtohet edhe një fjalë popullore, gjithkush e ka hallin e vet, por mullisi e ka të ujit. Prandaj interesi ynë është si do të jetë perspektiva e gjuhës sonë në të ardhmen, meqë po përmendet ky fakt që ky fund i shekullit mund të një pun pak më drejt për drejt dhe më ngutshme do të ishte me arbënishtën e Zarës. Në Zarë kanë mbetur disa qindra foles të cilët flasin, më i riu për i tyre është në fundin e viteve 30, të thotë gati 40 vjeç. Okay. Kjo nënkupton që kur folsi i fundit të pushoj së foluri atë variant, atëherë nuk do të ketë nuk e des ajo gjuhë. Ne kemi bërë disa përpjekje vitet e fundit si departament i gjuhës shqipe së bashku me kolegët e departamentit, kemi qenë disa vjet rresht dhe me komunitetin shqiptar dhe arbënisht që është atje, kemi për disa lëvizje, përfshir hapjen e kurseve për të rinjt, hapjen e gjuhës shqipe si gjuhë me zgjedhje në shkollën fillore në Arbnesh, do të t'jen hapë për disa mundësi të kësaj natyre. Kemi bërë përpjekje, nuk e di sa do t'ja dalim që t'kemi edhe departament ose lektorat të Shqipes në Universitetin e Zarës, nuk kemi, mund pos kemi sukses jo përshkak se neve na mungon vullneti, po përshkak se nuk kemi një mbështetje institucionale. Hapat e këtil nuk bëhen me vullnetin e individve as të departamenteve, ato bëhen vetëm me mbështetje institucionale. Dhe në këtë rapsh kemi bërë diçka, është hartuar një tekst për mësimin e arbënishtes, dhe po përpiqem
përqemi që ndoshta Duško Modrinić, aktori i njohur i Kroacisë, që është folësi më i ri i Arnishtes, ndoshta të mos jetë më së shpejti folësi i fundit i Arnishtes. Dhe në qovë se do të bëjmë këtë, atërë të pak të për disa dekada të tjashtojmë jetën Arnishtes e Zarës. Një situatë pakës më e mirë në një farë mënyre, të pak të nësaj përket gjasës për të ambjetuar shekullin, është në të arbreshët e Italisë. Në njërën prej vizitave të cilat i kemi pasur 7-8 vjetë për para, kemi arritur për shumë në San Benedetto Ullano të gjejmë një vajzë të vogël, e cila quhej Katarina Tavolaro, që fjallët e para, sa kështë e mësuar teste, dhe fjallët e para për i fliste arbënisht. Në vitin 2017, Departamenti Gjuhës Shqipe shkoj pashtu për të mbledhur materiale dhe për të realizuar kërkime atje, dhe e kërkuam pasaqërisht Katarina Tavolaron, me gjyshin e saj Gjinon, të cilët për fatin e mirë, arritëm t'i gjejmë dhe kur kërkuam që ajo t'na fliste diçka shqip, ajo në befasoj edhe më shumë arbënisht, arbërisht, ajo në befasoj edhe më shumë dhe filloj të këndonte në arbërisht. Dhe kjo nënkupton se përderi sot tjetë Katarina Tavolaro dhe ajo është ende shumë e vogël, do t'ketë gjasa për të mbjetuar. A do t'a mbjetoj shekullin, nuk jam shumë i sigurt, por të paktën për të deri sot këtë fëmi të moshës si Katarina Tavolaro, arbërishtja Italisë nuk është në shtratin e vdekjes ose maribound, si që quajnë në termin lingvistik. Ndërkohë, gjendje shumë e vështirë është edhe me arbanitikën. Dekada më parë është shpallur si gjuhë e rrezikuar për të vdekur nga Johalas dhe të tjerët të cilët janë marrë me këtë, aty është pak më e vështirë të veprohet për shkak të politikave shtetërore të cilat i ka Greqia. Jemi duke u përpjekur që si departament të bëjmë kërkime të fshatrat në Turqi, ku ekzistojnë ende foljes të Shqipes, dhe atje të shihet qëfar mund të bëhet, pashtu mungon një përkrahje quditërisht prej institucioneve të Kosovës, dhe jo dhe ka ndim prej institucioneve të Turqisë, që është një farë loj ironie dhe absurdi, do të kisha thënë. Kemi pakës më vështirë që të meremi me fshatrat shqiptare në Ukrajinë, por atje bendoj se janë duke bërë punë shumë të mirë studiusin nga Universiteti i Shën Peterburgut në Rusi. Ndërko, ekziston dhe një fshat që është po ashtu në gramat e fundit në Mandric, në Bulgari, një prej pamjeve të cilat pak të një kemi parë në internet është një hoteli kryesor që vëtë Shpia Jon, e shkruar me alfabetin cirilik bulgar, por të tregonë se ata ende kanë identitetin shumë të fuqishëm dhe ende egzistojnë disa foljes. Kolegët ta nga Universiteti i Sofjes raportojnë her pas here për gjendjen atje, por nuk kemi arritur që të kryojmë një loj përveç studimeve, nuk kemi arritur që të bëjmë diçka për ruajtjen, për kryimin e kurseve që të rinë të mos ikin nga fshati që të mësojnë gjuhën e tjere tjere. Dhe këto janë përpjekjet të cilat si Departament i Gjuhës Shqipe jemi duke i bërë për ruajtjen e varianteve të Shqipes. Po e të quaj variante për të mos përdorur që tjetë si term pakës më neutral në përgjithësi. Profesor, kur keni vizituar këto vende, këto qytete me shqiptarë, e thashtë edhe më parë, ju i keni prek nga afer këtë kulturë. Cile është qasja e tyre ndaj studiuesve si ju që dëshirani të deni më shumë për ta për ato se sa në fakt vazhdojnë të jenë shqiptarë, të mos asimilohen? Janë dy situata shumë të ndryshme. Për edhe të arbëreshët e Zarës edhe të arbëreshët e Italisë e kemi parafërsisht të njëjtin problem identitar. Ata thonë, edhe pashtu edhe të arbëreshët e Greqisë, nuk kanë shumë dëshirë që të identifikohen sidomos me emigrantët nga Shqipëria të cilët kanë shkuar prej viteve 90. Dhe kjo ka krijuar një farë hendeku në mes të tyre dhe komuniteteve të shqiptarve në Kosovë dhe në Shqipëri. Mirë po kur shkojnë si studiues, kur shkojnë institucione të tjera, ata janë shumë të gëzuar. Unë mund të them se kudo që të shkosh të arbëreshët e Italisë, do të trakasësh në një derë, do të mirëpresin
në momentin që të thuash prej nga je, sa lot i kemi derdhur me plakat dhe pleshtat tjetë të cilët nuk donin të në leshonin të shkojnë pa drejk ose pa diçka nga shtëpia e tyre. Që këto janë çështjet të cilat flasin shumë për identitetin dhe lidhjen e tyre që e kanë me Kosovën dhe Shqipërinë, me vendet bazë për nga ata kanë shkuar. Por në të njëjtën kohë, mund të them pashtu, sidomos në bisedat me profesorët arbresh, po edhe me komunitetin e përgjithësi, se ata nuk dëshirojnë bashkë që të identifikohen me shqiptarët të cilët kanë ikur atje. Kjo po më kujton një rast që më ke tregu për Arvanitasit. Për Arvanitet, për të cilët po ashtu, ata e shprehin, kur ti i thua qka je, ai nuk dëshiron që ta pranoj se është qamë, se Arvanit, dhe po ta sfidosh pakës më shumë, ai do të thotë, kur erdhen shqiptarët dhe bënë atë që bënë, dhe të lënë kuptimin që nuk dëshiron të identifikohet. Po flasim për një grup shumë i vogël i njerëzve të cilët kanë shkuar atje dhe mund të kenë bërë ndonjë krim ose diçka në ato fillimet e hershme. Nuk besoj se ajo gjendje ka mbetur, por ata thjesht nuk kanë dashur që të identifikohen me atë grup njerëzish të cilët po vinin si mërgjimtarë. Po sepse po besoj që më pas edhe qasja të tjerëve, banorëve të ati vendit, ndaj tyre do të ndryshonte. Kemi shumë raste kur tazë Eleni, deri në kove të fundit, nuk pranoj që ishte shqiptare, një vulltare nga Shqipria. Ndoshta edhe kjo mund të ketë ndikuar, sa do pak. Në Greqi është pakës më problematike përshka këtë trajtimit të cilin e ka shteti i Greqis. Pakës më ndryshë është arbreshët e Italis, të cilët i kanë të ashtë të quaj të transportele gjusore, të cilët e kanë të drejten e përdorimit të arbërishtes në fshatrat e tyre, dhe kur të shkojmë në përfshatra, aty e kemi mbi shkrimet në italisht dhe në arbërisht, varsisht cilën kanë dëzgjedhur banorët që ta kenë ma përpara, dhe kanë konventat ndërkomtarët të cilat i mbrojnë si gju. Por, ajo vetëm e drejta për ta pasur gju nuk është e mjaftueshme, duhet ketë mësime, duhet ketë politika për gjuhën në përgjithësi të cilët veprojnë. Dhe duhet ta kuptojnë, nuk janë lingvistët ata të cilët i bëjnë, janë shtetet dhe pushtetet të cilët i kryojnë politika. Për Kosovën po e dim si është gjendja, po për shtetit shqiptar, ka ndërmarrë diçka në këta aspekt? Në të dy shtetet nuk kanë ndërmarrë mjaftueshëm dhe nuk janë duke ndërmarrë mjaftueshëm. Nuk e di pse nuk ekziston një loj ndërhyrje e kësaj natyre. Për shumë, është njësoj si të ndërtosh autostradën. Nuk mund të thushti, hajtë se ju shkoni me gomar për këtu atje, duhet të ndërtohet një autostradë, duhet të kryohen kushtet për diçka të tjilë. Dhe kjo nuk mund të bëhet në qovë se nuk ka një koordinim shumë të ngusht në mes të politikës dhe shkencës dhe institucioneve të cilët i drejt e udheqin në shkencore. Dhe vetëm në këtë mënyrë mund të kryojmë një autostradë figurative me arbëneshët, me arvanitët, me shqiptarët e Ukrajinës e tjere tjere, me shqiptarët e Turqisë. Vetëm në këtë mënyrë ne mund të funksionojmë dhe mund të ndimojmë në përgjithësi. Aktivitetet kulturore, profesor, po besoj që do të ishe një shtyth tjetër që këta njerës të bashkohen. Në momentin kër ata bashkohen, sigurisht edhe dëshira për të folur në gjuhën e tyre, ndoshta do të ishte më e madhe. Në tek shqiptarët, te arbëreshët në Itali, kam do gju që ka aty këtu aktivitetet ndryshme kulturore, por për pjesën tjetër, aktivitetet kulturore egzistojnë, është Universiteti i Kalabris, cili është shumë i mirë dhe që ka treguar shumë kujdes në këtë rrafsh. Është një prej shtysave kryesore, do të vjen prej departamentit të Shqipes në këtë universitet. Kështu që në Itali kemi edhe më shumë vende edhe ku mësohet Shqipja, organizohen aktivitete, e kemi kishën e cila është me prift arbresh,
ku shumë prej tyre ku edhe rritet kryen në arbërishtën e tjere tjere, atje është gjendja pakës më stabile në këtë rapsh. Ka nevoj për ndim, do të kishtë të qenë shumë mirë që për shambull të kishim student arbëresh në Universitetin e Prishtinës, jo vetëm për të mësuar Shqipën, por qëfar do rapshi. Apo për të bërë pjesë e seminarëve? Në seminarë, sahar vinë, ata për shambull ne kemi e-mailat të tilë prej profesorve atje, ose prej prindërve të fëmijëve të cilët na falenderojnë, për afërsisht kështu, për këtë injekcion të albanologjisë, të cilë në keni dhe në përgjithësi. Ne iftojmë në seminar, nuk është i mjaftushëm vetë në seminar, i ka nevoj për një prani pakës më të madhe. Ne kemi nevoj që të kemi student të rinjë, arbëresh, arbënesh, arbanit në Universitetin e Prishtinës, në mënyrë që ata të kryohet një loj integrimi pakës më organik, do të kisha thënë, dhe pakës më i qartë në përgjithësi. Nuk janë të mjaftushme kontaktet e vogla. Profesor, shkrimtarët janë ata që ruajnë më smiri gjuhën, arbëreshët njën, si temi e kanë pasur flagadoni për këtë punë, por si qëndron tani puna, sa janë të temi kultivue, sa shkruajnë shqip, sa bëjnë studime për gjuhën e tyre? Pa tjetër, ekziston për shumë... Duke qenë që është edhe universitetje përmendet dhe... Vazhdon të dalë revista jetë arbëreshë nga Agostino Giordano në Frasnit, është një reviste cila po ashtu ka nevoj për mbështetje. Prej një reviste cila ka dalë njëherë në muaj, e revist është del njëherë ose dy në vit, me mangësi financiare, dhe unë mendoj se këtu do të mund të kishte pasur një lloj ndërhyrje edhe nga institucionet e Kosovës. Po ashtu kemi, do të kisha përmendur për shembull Katarina Cukaro, një poete shumë e mirë e kove të fundit, Mario Bellici, poet dhe autor të cilët shkruajnë dhe temat kryesisht i kanë ose me shqiptarët në përgjithsi, ose me arbëreshët në veçanti. Do të kisha përmendur për adhuruesit e muzikës, grupet të tila si Pepa Mariti Band, mund të hynë në YouTube dhe të t'i kërkojnë, t'i gjenë hitet... Nësë zjabu i kemi komuniku para një kohëve ta. Hitet e tyre, po Bobo, nga San Sofia, të cilët kanë shkruar dhe shkruaj në arbërisht dhe për shambull në mesin e këngëve të ka dhe këngë për Kosovën. Hiti tyre i fundit është këngë populore shqiptare 25 kërshetat, realizuar në variantin rock. Dhe të kisha përmendur për shambull Ana Stratigo, e cila këndon këngë edhe shkodrane me variantin jazz, etjere, etjere, dhe të ka... Ekziston një lidhje e tilë, mirë po fatkeqësisht kjo lidhje nuk po në një farë mënyre nuk po shëndrohet në një farë lidhje më të qëndrueshme kulturore. Nuk kam parë institucionet që ti kemë ftuar, as Pepa Mariti Band, as Ana Stratigo. Unë e kam ftuar Ana Stratigo kër kam qenë drejtori seminari dhe ajo kam bajtur një koncert në Prishtinë, por sa mund të organizoj një koncert seminari, do të të flasim për 10 njerëz, jo më shumë. Do të duhet të ishte të ishka pakës më institucionale në këtë rafsh, një bashkëpunim pakës më i drejt për drejt, përshkak se, si që thamë, politikat meren me pun të shpejta, por gjuhët rezikojnë të zhduken, dhe ato nuk zhduken bashkë për një ditë, por gradualisht. Dhe ne po i shohim se janë në rrugën e zhdukjes dhe do të duhej të ndërmernim hapa serios në mënyrë që ose të ndalojmë një gjithë tjilë ose të pak të në të ashtyujem për disa dekade. Po, përmendim, po flasim në përgjithsi për gjuhën dhe teksa po flasim për këto rreziqe që i kanosen se cilës gjuhën dhe të e në botë, mendje po më shkane edhe të këgjua Shqipe, si qëndrojmë të? Po tash në këtë rafsh me ndoj se gjuhë Shqipe nuk është e rezikuar të pak të në Kosovë dhe në Shqipëri, egzistojnë statusi dhe pozita e saj, tash janë krejtësisht të qarta, po ashtu në Maqedoni, Malzi, në këto zona, mendoj se është e sigur, të pak të në
për sot tjenë këto rëthana politiket e cilat egzistojnë tash, por në variantet e Shqipes, si këto që i përmenda, janë të rezikuara disa prej tyre në shtratin e vdekjes dhe të tishte shumë mirë që të ndërmerin hapa. Kur flasim për gjuhën, do të duhet të kuptonim se ruajtje e gjuhës nuk nënkupton standardin atë këtë, do të flasim për varietetet e gjuhës dhe këto mendoj se mund të mbrohet. Huazimet, duke si kur jemi bëtë parët për huazime, profesor, shumë fjallë, i gjejmë në gjuhë të ndryshme, për shumë të sot në dëgjoj, më rastisi me dëgjuhë. Hey, killer, ade, që nuk është një fjallë shumë e mirë, për që pëndodhë me dëgjuhë shumë shpesh. Pa tjetër. Sa po e dëmtojnë këto? Êshtë e vërtet që një gjuhë për diri sa jetë dhe merë, ajo është gjuhë e gjallë, mirë po, duke si kur huazimet i kemi të prukove të fundit një. Ka pakës më shumë, mund të ketë pakës më shumë huazime përgjithsisht, por nuk duhet të a kemi shumë frikën huazimeve përgjithsisht. Gjuha përdoret ashtu si që është nevoja e folisit, shërben për folisit, etjer, etjer. Mu më kujtohet në vitet 90-a përshka këtë mungesës e televizioneve, ku e dihun përdoreshin shumë slavizma, serbizma në jetën e përditshme, dhe gati të gjitha ato janë kanë dalë nga përdorimi në momentin kur ne kur nuk e kemi pasur më administratën sërbe në Kosovë. Dhe dhëtë me njerë pre vitit 99, pre beves 99 e tute, gati se janë hequr pare nga përdorimi. Kështu që këto janë shumë të lidhura me kushtet në të cilat punojmë. Një punë shumë e rëndësishme për cilën duhet të flitet në këtë rast është shkollimi. Në pa delë se ka probleme shkollimi në përgjithsi, në universitet kemi bërë disa hullumtimet të cilat tregojnë për mangësit të shumë të në për të gjitha fushat. Tash, dere sa më ndigjën, dikush do të të pëmirë, ju e një profesori pëse i keni kualifikuar ata mësus të cilat nuk qenë kanë ashtë të mirë, unë do të thashua, natyrisht kanë të drejtë të thonë diçka të tillë, por shumica e studentëve të cilët i kanë notën 9, 8 i kam të papunë. Dhe si është e mundur një gjë e tillë, dhe si është e mundur që të gjithë studentët me notën 6, gjithë ata të cilët vinë për shkollat larta, janë të punësuar. Dhe këto nuk për diçka të tillë nuk mund ta marrim ne si universitet fajin, do të ta kërkojmë ku është në të vërtetë. Mirë, do t'ishte mirë t'a gjemi, për nuk e ditë se nëse do t'a gjemi. Profesor, gjithsesi po du t'a përmbyllim edhe njëherë me ato që ishte tema, ose të temi ideja kryesore gjithë kësaj bisede, gjuha dhe kultura arbëreshe. Pra, definitivisht mund themi që arbëreshja nuk është që është në këtë shtratin e vdekës, si të themi, por që gjithmonë duhet ne si shtetës u pari dhe mbandej po besoj edhe si shoqëri që mund të kontribuojmë sa do pak që kjo gjuhë të vazhdoj të egzistat. Për qenë shkencërisht korekt, nuk egziston gjuhë arbëreshe, egzistojnë variante të arbërishtes në Itali. Dhe në këtë rafsh ka disa variante të cilat janë të rezikuara, por nëse flasim në përgjithsi për arbëreshet atëherë, për deri sa do të ketë fëmi të vegjil si Katarina Tavolarët të cilët e flasin arbërishten, atëherë mund të presim që pak të nderi nga fundi i këti shekullit mos jetë gjuhë në shtratin e vdekjes. Ose të mos vdes deri në fund të këti shekullit, si që do të vdesin gjysma e gjuhëve të cilat egzistojnë deri tash. Pra ndaj, të duhej të shofim në këtë rafsh, egzistojnë plët pshatra arbëreshe në të cilat të rinjt më nuk flasin, pshatra arbëreshe të cilat kanë gjendje më të varfër dhe të rinjt nuk shojnë shumë perspektiv, vendosin të largohen nga aty, dhe këto janë probleme në përgjithsi. Dhe të duhej të egziston të një politikë shtetërore si e Shqipëris, ashtu edhe e Kosovës, ose e Kosovës dhe e Shqipëris, këj problem dhe duhet të trajtohet dhe duhet të gjendej një zgjidhje. Nuk ka askush tjetër që mund të ambroj variantet e Shqipës përveç neve.
nuk vjen dikush tjetër që t'i mbroj, dhe çuditërisht në jetën tonë politike Shqipja dhe Shqiptarët dyqysh janë krejt në plan të dytë. Faleminderit shumë, profesor, e di që kemi shumë për të folë për këtë punë, por që na ikën minutat për sot, shpresojmë që të kemi përsëri në studio dhe pse jo, ndoshta në të ardhmen të realizojmë edhe diçka bashkë që të shohim nga afër këtë pjesë shumë të rëndësishme të kulturës sonë. Patjetër. Faleminderit shumë.